Ndron jetë në urgjensë në spitalit të QSU-t ose në Verë Sheshi, 59-vjeçari arrestuar për aferën e inceneratorit të fierit. Dyshohet se 59-vjeçari humbi jetën si pasojë një arresti kardiak. Pas ditën e së shtunës teksa vuante dënimi në Burgun 313, Sheshi është ndier keq dhe është dërguar në spital, aty ku ka ndruar jetë një orë më vonë. Enver Sheshi, administratori i kompanisë Leli 17, u arestua për veprën penale krijimi skemave mashtruese në lidhje me tatimin mbi vlerën e shtuar, bashkë me 10 persona të tjerë në kuadër të hetimeve që SPAK zhvilloi për aferën e inceneratorëve. Kompania që ai përfaqësonte ishte në mesin e kompanive që kishin përfituar pagesa fiktive nga inceneratori fierit. Për inceneratorin e fierit u paguan 4 milion euro për punë që nuk u kryen asnjëherë, ndërsa 60 milion lek është dëmi shkaktuar në buxhetin e shtetit në skemën e mashtrimit. Gjykata e posaçme me kërkesë të SPAK firmosi 11 urdhër arreste për inceneratorin e fierit, 10 arrest në burg dhe 1 arrest shtëpia. Për 5 prej tyre, vendimi u ekzekutua, ndërsa 5 të tjerë janë jashtë territorit të vendit. Nga hetimet e SPAK rezultoi se janë pasqyruar shërbime që nuk janë kryer në vlerën e 4 milion eurove, vlerë paguar nga autoriteti kontraktor dhe përfituar përmes mashtrimit nga shoqëria koncensionare Integrated Technology Waste Treatment Fier.